Porti t'i durë si pasur ditë të sukses shme pune, përsa i përket eksport-importit të maldrave, ku vetëm në 24 orë janë akostuar 5 anje trektare. Autoriteti portual bëmë dje se puna po vion me kapacitetit të plota, përsa i përket transportit dhe përpunimit të maldrave në kalatat e ti. 15.800 ton maldra si cimento eksport-import grur dhe 350 kontenier janë përpunuar në tre terminalet portuale nga 5 anijet rektare të akostuara gjatë 24 orëve të fundit në portin e dursit. Ndërko, në orët në vijim në tre terminalet e përpunimit të madrave janë akostuar shtata anije dhe me po kaqlloj madra si cimento, grur, skrap, lamarin, hekur, melamim dhe gjamë me një sasi të përgjithshme prej 23.300 tonë madhra. Pjesa më e madhe anijeve mësohet se kanë shkarkuar madhra importi, por osi e pizneseve shqiptare. Njëra për tyre kanë karkuar 3.700 tonë qimento për eksport.